qenë? Papafingot. Ska? Si gjuani. Sfaqatot? Jo, sfaqatot. Papafingot, adin. Qa të full dhe burë? Rainbow, oqa. E, që... Papafingot, shka më shpisa në burë. Kur së të jatë? English? Papafingot. Jo, mor. Jo apartamentet. Po shpijat? Vilat. Ke përësur që kanë pjesën sipër. Që kanë kështu si papafingot që ndosin rafta që... Po... E ku t'i bjën t'i dhe fasadës? Po... Por e ke përësur që t'jetë tip dhome. Aha... Jo, halasin. Kjo tha t'i shka që... Maja e shpis, mër lumbarqin. E ke përësur që ta kesh komplet gjamja të qatin. Aaa, pe di të do vija që janë në gjamë, të me ku bjetë dhjë dhe poshme pas hi në mirë. Bravo. Ma vë në rafë.